Hapet në qytetin e Korçës shtëpia e shëndetit. Dyqani ofron produkte 100% bio, duke filluar me produktet kurative me bazë bimore, si çajra, vajra, suplemente të tjera ushqimore si dhe vitamina, por edhe produkte kozmetike, të gjitha të krijuara në mënyrë artizanale dhe bimore, si kremra, shampo dhe serume. Përveç produkteve, të gjithë klientët do të gjejnë pranë këtij dyqani një staf të specializuar në mjekësi, i cili i orienton ata të marrin atë që u nevojitet. Ja e shëndetit është hapur së fundmi në Korçë dhe është një risi e re për qytetin e Korçës, por pse jo dhe për rrethinat rreth saj. Shtëpia e shëndetit brenda saj ka gjithçka në botën bimore. Së pari ne kurohemi me bim, ushqehemi me bim, shërohemi me bim dhe mundohemi të jemi sa më pranë natyrës. Duke qenë që diçka e tillë mungonte, menduam të vim komplet ndryshe. Klientët dhe, por edhe pacientët, se shërben 2 në 1, ka një staf të specializuar në mjekësi. Do të thotë që stafi i orienton të gjithë të marrin atë që ka i duhet organizmit. Dhe pra ne do të gjeni që nga pjesët kurative në mënyrë bimore, çajra, vajra, suplemente ushqimore, vitaminat, dhe në të njëjtën kohë do të gjeni dhe pjesën e kozmetikës e gjitha bimore dhe në mënyrë artizanale. Shtëpia e shëndetit ka sjell edhe një tjetër risi në qytetin e Korçës, përmes analizave që kryen këtu, çdo pacient merkurën e duhur duke përcaktuar në të njëjtën kohë edhe regjimin ushqimor të gjithë secilit për të jetuar shëndetshëm. Neve pacientëve tan ose klientëve tan i shërbim në dy mënyra. Së pari, duke sjell analizat e tyre, ne në bazë të analizave mund të japim të gjithë kurën natyrale, por dhe regjimin ushqimor, pasi ne jemi çka ham dhe çdo sëmundje në trupin e njeriut vjen së pari nga mënyra të ushqyerit dhe pastaj nga pjesa psikosomatike. Në të njëjtën kohë kemi sjell dhe një analizator, i cili është pa çpim, pa gjak, është vetëm me anë të termometrave, të termoregulatorit do të thotë që me anë të 5 termometrave ne bëjmë mati në 131 parametrave trupor, por në të njëjtën kohë bëjmë dhe intolerancën ushqimore, e cila do të jetë shumë benefice për trupin e njeriut dhe për të ditur se çfarë ndodh. Pasi mjekësia jonë dhe bota që ne kemi hapur dhe prandaj kemi quajtur dhe shtëpia e shëndetit, merret vetëm me burimin dhe me shkakun e patologjive dhe ne ato kurojmë burimin dhe shkakun. Sipas mjekes Gjonaj, me mjekësinë alternative integrative mund të trajtohen të gjitha llojet e sëmundjeve, që nga moshat më të vogla e deri tek të rriturit. Ne marrim përsipër që nga një fëmijë porsalindur që mund të ketë anomalitë dhe probleme të caktuara deri në moshat më të mëdha, që nga një ftohje, nga një temperaturë deri në sëmundjet më të mëdha, ne kurojmë çdo lloj sëmundje. Logjike, pas bota mjekësore dhe mjekësia alternative integrative është e përqasur përsëri me mjekësinë e përgjithshme. Vemi në mënyrë të barabartë me ta. Por e vetja mënyrë është që mundohemi jemi pak më larg ilaçeve dhe jemi më pranë bimës. Mënyra e ushqyerit sipas mjekes Gjonaj është thelbësore për të patur një trup të shëndetshëm. Ushqimi duhet të fillojë të na kthehet në një kultur, duke qenë që sot mënyra e ushqyerit është pak e ndryshme. Jemi bërë, si të themi, jemi të varur nga ngjyrat e supermarketit, nga sheqernat e tepërta, nga karbohidratet, nga të skuqurat dhe nga produktet shtazore. Ne rekomandojmë ushqim të shëndetshëm, duke qenë që nga duhet të fillojmë nga bima. Logjike, në çdo pacient ose në çdo klient ne japim rekomandimet e duhura në problemin që ka ai individ. Produkte 100% bio, më cilësoret në treg, si dhe konsulencë mjekësore të specializuar, i gjeni vetëm tek dyqani Shtëpia e Shëndetit në Korçë, i cili ndodhet tek Bulevard Fanoli, përballë karburantit të qytetit.